Anket, anket, jeni shumë keq aty anket. Po goca, po na dini pra bën ndonjë plan. Pa pritë të ashtë për bëjë, në atë shpena. Radio, tet nuk janë në këtë zonë aty, mos e bëj më. Morë tani tani. Hajde. Hajde. Dë deputetet e sigur. Thank you.
babu nuk po. Apo pakon kjo? Sërzi po. A të me në dhe dhe shumë? Sërzi të atë e të në të të Okay.